Policia ekzekuton një urdhër aresti, ai po tepër që pasaqion i filmuar. Erdhin poshtë çdo pretendim dhe akuzë neveritshme si është rrezikuar jeta e tij. Osh përkëdhelur ky njeri, dhe nga kjo drejtësi, dhe nga SPAK, nuk është përkëdhelur askush. Osh duruar ky njeri, nuk është duruar askush. Zotëria ka ofenduar atje, me sa thonë. Nuk ka zbatuar ligjin. Edhe kur ekzekutohet një urdhër aresti, kur personi... Ka kundështuar dhe forcat e policisë, kjo ka qenë reagimi policisë shtetit. Ka një parashikim ligjor. Dhe ligji nuk është ndryshe për të dhe ndryshe për tjerët. Janë surrogatot rreth metës, mund të duken shumë. Pas njëherë nuk janë shumë, qofshin dhe 3-4 milion shqiptarë bashkë, nëse reshtohen pasi, asnjëherë nuk janë shumë kur bëhet fjalë për nocionin drejtësi. Gjykata ka lëshuar urdhër arrestin me kërkesë prokurorisë, nuk është bindur me atë forcërisht. Dhe nëse ka treguar konforcinë e tij dhe idiotësinë e këtij viti të fundit me deklaratat edhe ofendimet që ka bërë dhe ka guxuar të ofendojë policinë, i kanë dhënë një mësim kaq mirë që mora ashtu zgupthi, siç e meriton, po ti ishe më keq se kisha bërë. Ta harrojnë këta që ne na bëm përshtypje se kush është meta. Meta le të kenë çfarë dojë, më turp për të që nuk u sol niveli asaj që ka qenë. Ai është një nga keqbërësit kriminalë më të vërtetë vendit. Dhe në momentet caktuara me këta njerëz do të mbaruar gjyqi shpejt. Ai do të merr frymë me ka tepër. Po atë me bindje. Kemi hyrë në konvent, kemi pranuar konventën europiane. Ai person me ligjet e vjetra, mos e kishim ratifikuar atë konvent, ai duhet çuar për dënim me vdekje. Nuk ka tradhtamër të madh vendi se një korruptuar. Dhe ai është për te nocionit korrupsion, ai është marrëzi e korrupsionit. Marrëzi e korrupsionit. Marrëzi dhe ai dhe korrupsionin e ka çmendur. Korrupsioni vetë si nocion ku ka rënë dorëti e çmendur. A i ka bërë me turp dhe Al Capone. Al Capone ishë arritje madhe se ndikoj në bashkinë e Chicagos, kurse këtu i vumë shqiptarëve president një Al Capone. Që nuk u betua për kushtetutën, për kur u betua në 24 korik të 2017, sa betohem në ndenjë tim të ajdutit. Pra, po i bëm për shtypje këtyre pse foli ligji dhe drejtësia. Berisha, unë kur se kam njohur për një trim, për mizor po, për të poshtër deri në ekstrem po, për gjakatar po, dhe ka treguar me 97-ën, me Gërdecin, me 21 janarin dhe që vazhdon për dikon gjak, po që Berisha është dhjaksur totalisht nga aja ke zhëja, ka pëthua një vitë. Ka të paktën që nga funi vjetorit vitë kaluar, që nuk del, që qonë bedelit e ti, a i qonë bedelin muli, kjo qonë bedelin blushi, nga kraut tjetër. Kjo është niveli i tyre. Këtu përfunduan ata. Dhe normal që çdo ngritje ka dhe një rënje, dhe ka thonë të Troa Golli, shkëlqimi dhe rënje shokut zylo, tani jemi ki shkëlqimi dhe rënje korupcionit 30 sa vjeçar Shqipëri, e përmbushi korupcioni ciklimin e ti. O do rihym në një korrupsion nga para, o do ndajmë me të dhe të shkruajmë një faqe të re të historisë shqiptare. Prandaj, ky është dhe një erë të kësoj, efekti politik po shumë i qartë. Duke undëshkuar, drejt në shkimi të shkoj, zotëria, a i dhe Berisha, këta tjerët që janë dhjaksur që dje, që ka rënë një hije zezë në përzyra, që sillen tani si pordhën për brek, e nuk ka filluar të mos vëmë firmat, nga dje ka filluar të mos vëmë firmat, me informacion të sakt, se deri dje jo, kam punuar si që është pas punuar. Këta kanë marrë mesajin. Ne nuk do t'i ndajemi. Edhe ka thënë autori që bëri kumbarin, që shkruajti skenarin, Mario Puzo, një libër që ka bërë jetën e një pape të caktuar, tek The Family, është një libër brillant, kur përplaseshin me Savonarolën e Ferencës edhe me Martin Lutherin e Bavaris, dhe njipi i thot papës, se ishë më kohën e skandale e korupcionit, kur dhe papat ishte të shikuar,
Pra sot nuk e papë që martohet, atëherë dhe u të shikua. I thot papës, a mund t'ja dish ti, tha, për të murgun, tha, të Firenzës, apo të atë tjetën Bavaris. Një gjoj, thot, papa Borgia, Aleksandr Borgia. Pra ndërit të mëdhaja ka rënë, tha, kur dhe njëri thjeshta, zëtëron të disa të vërtetat shenjta. Pra, e vërteta lidhet me drejtsinë. Edhe në gjykim, nuk mundet që të kemi drejtësi pa mësuar vërtetën. Tani besoj se pas një investigimi të rallë lojën e vetë, disa vjeçar, si që është bërë për Berishën, u bërë dhe për këtë. Besoj se organi prokurorisë posaçme është bindur se çfarë ka ndodhur. Unë kam dhënë indicien time, është zgjeruar, ato fakte që kam përmendur apo prova janë vërtetuar me fakte dhe prova të tjera. Duke bërë lidhje shkak pasoj, prandaj nuk i bëj koment më gjatë dosjes se nuk ja vlen do të lodhi vëzhgjo njëri, janë thënë 10 herë. Tani kemi ardhur ditën që konkluduam jo më me një pushim të çështjes, po do, kjo çështje do të shkojë për gjykim. Dhe shpresoj që të bashkohet një grup njerëzish. Pra Meta nuk është thjesht Meta ishe është kapo band. Çfarë do të bëhet me banditë e ti? Dhe në total, kjo parti, për mua zëtëron asete të palishme në miliarda dolar apo euro. Këto para pritën t'i kthehen shqiptarëve. Romeo, do doja ndaloj edhe pak tu se do t'ju pyes më pas edhe për sekuestrim pasurie si mund të vazhdoj. Kemi në këto momente SPAK-u ka hapur edhe disa hetime, një emër që mua vjen këto momente ka ndaj Flamur Nokës, ka hetime ndaj zyrtarëve të Partisë Lirisë, ka hetime edhe ndaj një pjesë të Partisë Demokratike e strukturës afër Berishës. Mendoni se këta rrezikojnë tani, a mund të vijë radha e tyre pas Ilirmetës? Shiko, kemi të bëjmë një establishment politik. Shqipëria po mbyllin faqe dhe po hapi faqe të rrezorie. Dhe të hyni faqe të rrezorie do të mbyllin këtë faqe. Pra, këta persona nuk duan të tërhiqen nga politika se kështu merr fund bjetesa tyre, pra është problem bjetese tani qëndrimi i pushtetit tyre. Dhe pastaj të gëzojnë atë që kanë grabitur dhe kanë vjedhur, duke keq përdorur politikën dhe pushtetin. Mendoj që do të ketë një efekt zinxhir të pandalshëm. Pra tani nuk ka më tabu goditet ky apo ai. Çdo emër që ju shkon në mend, të gjithë këta po marrin ilaçe qetësuese dhe ilaçe zemre. Të gjithë ta rrimë veshin se çfarë do të thonë prokurorët SPAK apo punojësit aty që janë aty, gazetarët që rrinë rreth SPAK-ut apo personat të cilët luajnë me politikë të madhe. Nuk mundet Shqipëria të shkojë në Europë, do shkojë Shqipëria në Europë. Nuk mundet të shkojë me një establishment të inkriminuar nga koha e këmbët. Askush nuk e fut kriminalin në shtëpi apo i pesar shtëpie pa garanci. Ne sa më shpejt të ndryshojmë faqen, qasjen. Ka shi pushtetit, ta shohim politikën si përgjësi dhe pushtetin si përgjësi. Dhe jo privileg që morën tani lotarin për të rregulluar veten dhe me kuçe me maç që kemi nga brapa, siç ka ndodhur dhe po vazhdon apo ndodh. Ajt më shpejt do të bëjmë hajër, do të tymë në rrugën e Begatis. Çfarë më ngon tek çdo shqiptar dhe nuk jam pak, që po vuajnë flenga 8 veta në i dhomë jashtë për paguar qiran. Dhe këta mbure me militancat e shqiptarëve që po vuajnë atje, dhe i kërkojnë dhe votë. Edhe i përzunë që këte, dhe i kërkojnë dhe votë. Çfarë më ngon kë shqiptarë, është të hajdutët e politikës dhe qeverisë, pavarësisht se dikush delë si tregtari pavarur apo jo. Dhe nuk janë pak. Janë 10 miliarda euro dhe dolar. Janë disa GDP, jo buxhet e shtetit, disa GDP. O mendoj që nuk mund të bëhet më rishpërndarje pasurisë. Nuk ka rrugë tjetër. Edhe tregtarët e mëdhej, që unë rastësisht kam folur me ta, është prej sistemi. Ka vajtur 2 ekstreme të kundërta. Njerëz që vuajnë për copën e bukës, që janë shpërfituar,
Si mund qosh njerëz kaq shumë duke gërmuar për kazanat e plerave? Për ngërin të sobuke. Kaq shumë lypsa. Po dhe i tlerë që ishi i tlerë. Një vit mbas i muaj pushtetit, nuk me politika që bëri, zhduku lypsi, nuk i zhduku me ligj. Po kishin ku të hanin dhe ata të shkretën. Dhe për parë popull gjerman, ditët shto andër të nesëmen, s'kishin në cishin patata po lakra. Po kush ka këta mund në garantoj që ne nesër do kemi një jetë normale? Kush ka këta?